Ajo e kishte ëndërruar dasmën që nga vajzëria. Një dasmë e vogël, në oborrin e shtëpisë, me lule të bardha dhe muzikë të qetë. Ai i premtoi se do kthehej sapo të mbaronte punën në Itali. Vetëm disa muaj, i tha, dhe ajo priti. Ditë pas dite, vit pas viti. Kur mori rrogën e parë, ai i dërgoi paratë për fustanin. Ajo e porositi, e provoi, dhe qeshi para pasqyrës. Sa bukur do dukem kur të vijë ai, tha me sytë plot dritë. Por ditët u kthyen në muaj. Muajt në vite. E ai nuk u kthye më. Çdo vit, më 14 shkurt, ajo e nxjerr fustanin nga dollapi. E vendos në karrige, ndez një qiri, dhe i flet sikur ai të ishte aty. Ndoshta diku larg, edhe ti po kujton çfarë nuk u bë. Në sytë e saj, dashuria nuk vdiq kurrë, veçse u shndërrua në kujtim. Tani ajo është grua e moshuar. Në dhomën e saj ende qëndron ai fustan, i bardhë, i paprekur, por plot histori. Njerëzit e rinj thonë: Pse nuk e hodhe, nënë? Ajo buzëqesh dhe përgjigjet: Sepse dikur, ai fustan ishte ëndrra ime dhe ëndrrat nuk hidhen. Disa dashuri nuk përfundojnë me dasmë. Përfundojnë me kujtime që kurrë s'harrohen.